Ajudando a controlar o impunto. E me quer regular e dirigir. Eu já não há rruga për shkuar dhe në zonën dhe sistemi e dhe një shakit fukë me pjesë. Shakit fukë për me ekonomit madha i atje e kryetar? Puntor. Puntor. Të në përte dhe një atë shumë tje puntor në atje në kërësit përse. E pa mundës për të darën në kërës për. Por me ndoj që ato të një këthe, pra qarqini dhe plektoria ka qënë ty kultura ty të jetime të janë sa kosmina. Pra, të shkojmë në të rikotë rrisim ekonomikë. Elësit.